Ju si Impo e keni kërkuar shfuqizimin e këtij vendimi, keni pasur mesazhe të qarta. Si e komentoni gjithë këtë proces fillimisht? Sigurisht që ky proces ka qenë një proces, le të themi, jo transparent, mënyra këmbimi të prunave, sepse është përcjellur me disa shkelje ligjore. Le të themi, Komuna e Prishtinës nuk ka qenë fare në transparencë, në atë se vlerësimi i prunave është bërë në mënyrën e duhur, pra nuk ka arritur që të vlerësoj në mënyrë direkte se sa kjo është në interesin publik të qytetarëve të Prishtinës. Pra, le të themi, shkurtimisht që nuk ka arritur që të argumentoj këtë fakt. Komuna e Prishtinës ka vepruar mirë dje, domethënë thirrja mbledhjes së jashtëzakonshme ka qenë në përputhje me ligjin për veçorisë lokale, ashtu siç e parashë ligji. Megjithatë, edhe kërkesa e Impos ka qenë shfuqizimi i këtij vendimit, sepse ishte, siç i kemi përmendur në reagimin ton, kanë qenë së paku 6 shkelje ligjore të cilat i kemi të renditur në reagimin ton publik. Kjo mbetet tash. Ka qenë shkelja më e rëndë sipas jush në nga ana Impos që e keni dhënë vlerësimin e juaj. Shkelja më e rëndë, le të themi, ka qenë në atë se nuk ka arritur që të argumentohet interesi publik. Pra sa ka interes komuna në këtë pronë dhe çfarë përfitojnë qytetarët e tjerë. Sigurisht që neve si Impos na intereson më shumë interesi publik se sa ai privat. Andaj këtë komuna fare nuk ka arritur që të argumentojë, përkundër që ka kaluar nëpër disa filtra, siç janë Ministria e Administratës Pushtetit Lokal dhe Ministria e Financave. Megjithatë, këto filtra nuk kanë arritur që të ndalin këto parregullsi, ndërsa këto parregullsi pothuajse u përfunduan me një shfuqizim të vendimit nga ana shumicës parlamentare në Kuvendin e Prishtinës.